Jo, përshëndetje shipë dhe mirë se erdhët tani videor për gaming. Mirë se erdhët shipë, tani loj eri që quhet Goat Simulator. Kur të folim për Goat, dihet kush është Goat i këtu. Që kjo është shitu që nuk jam unë Goat, në fakt edhe nashta jam. Po shikane, shikane këtë Goatën e lezeqëm këtu që shetë qëtë guën kjo. Po, oh, që apat me orë zu, aha, oke, okay, se kja, kja loja shipë. Oh, ku përshkon të poshtë, oh Goat, oh i dhij. Ok, dhija t'japa, qa mi thonë, o, vesh pak që kjo qa po bën këtu, po shet hot doga. Vete pak, a bën me ongër një hot dogu në qëtu? Ok, jem t'u ongër një hot dog, vesh pak, ku me qu këtë hot dogin tash? Vesh pak, që onë është bashmira bën me po? Ok, nuk i di qka po, po shkaj që tu t'o dikun në mësheft. Mos t'u mshojnë këta tjerët se me bo me mpo nervozona, vesh pak, oh, huh, shaje vesh pak për t'u, ok? Sko lidhe që une jem goat. Une edhe ju bëj juve problem që se shikane dikush e paska rogë që të farë bandirin. A bën me dit kush e ka rogë bandirin, ti e ke rogë ha? Vesh më stuq, nuk po din me vozit, be ik ik. O, oh, më falë, o, oh, më falë që qkila. Vesh pak, se nuk po din me vozit. Ti alo makinën që tu, s'po din me vozit be bor, nuk e di une qfar njerëzën këta kush din me vozit. Dërkucat po tutën pi cjopit. O, oh, o, oh, shit, po tutën pi me. Vesh pak, jo, që kjo s'po tutën. O, oh, edhe ky peqet guan. Vesh pak, a edhe dërkuq që e ko guën i ashta? Në kome nuse vesh dhija të kanë, hej, dërkuq? A bën me të pyt dishka? Kujna pja që guën mërti, hej. A dhe në gjune me kryet gjuja nena. Qyqy, ajt, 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 vesh gudzom gud dit, ajt në gud dit, ajt në gud dit. Vesh pak, që apë tutën kjo postiri? A je postjerti, ha? Se s'ma ke pruat postën e baba dimrit? Ku pa ikish? Qyqy, hej, ku pa ikish? Nalu, edhe në puth. Qysh? Vesh pak, që onë që kemë stë që është, oh my god. Vesh pak, a e posa marrë gdhija që tjere na? Oh, vesh pak, a e mbollu me irë tasha? Oh shit, o të morë dhe ira. Qyra po më vjen ira mirë? Qfar Erik më rejtë të sem të punu, unë e mërë budal jem të punu. E, ndërkuc, a po dënë me onë gra? Qy, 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 ku përshkën, qy, ku përshkën, a, këtu nalë po ju pisha? A po dënë unë e me qumë nalë dikun, ha, qa qa ti? O, po thot, s'po muj me besu, po thot që përsho dhij. Hej, hej, ej, ajt mbli, mbli, mbli se s'un po dal pi këtu. Më ka shtin kafas ky burri, edhe nuk e di unë, nuk po muj me net këtu më shumë. Vesh pak, pse s'po mblesh më? Vesh ka jam. Vesh pak, sure. Ta shem çka po folin. Mos e keni pa po thot ndaj dhij. A, ç'a bjo dokë çike, ha? Jo mar sa pun tur këta që shpia bajnë hyzmetin këtu, vesh pak, a muj me një shtëmrejna une. Ta shem qëfar shpi ko, që mërë derre qëfar shpi paska, derre i paska shpi në matë mirë se unë ku jam këtu. Oke, okay, vesh ik për rrugës. Mërë shumaj se për të... Ose... Oh, shkel më ka rrugë! Oh, shit! Oh my god, më ka rrugë si Goku me në shkel. Vesh pak, apo dënë edhe njerë me më rrugë, ha? Ja pa i gara ka... Mërë shumaj se për të... Porës. Oh, shit! O burë, apo të rrugë në shkel Oh, më ka gjujt të kjë burë, ku shonë kjë mëre? E, që a ki këtu me kanë jetu full? Vesh pak, mësë përdu që ti me mërë shkelem. A mu është të mnije ka? Jo, se sun ki me mërë kësaj hire. Oh, që onë të bon kjë këtu, vesh pak, mësë të që onë shtu razit kjë. A onë shtë i gjallë që kjë, ha? A mu i... Ej, mësë të që ka pula qëtu. Ej, pula. Okej, okay, ka pula po nuk po shihen që janë këtu, kanë dalë nashta jashtë. Oh, që janë i pul ku koka. Ej, pul, a bën me tongër, ta shëmbo mish ngrëns. Që ka ka pulën, shikale. Vesh pak t'ja pik t'i burit pulën, o mere pulën qëtu. Vesh pak, qa unë të bon kjo këtu. A jo ullë në karri, vesh pak, ku e ki me i karriken. Vesh pak, mështu që kom e sulmu pula mu. Pul, ja be pula nuk sulman. Oh, qa të mbomër? Oh, unë shtem kafshu, shikane. Oh my god, qëfar ditën zetë pak me imu la qëtu. O zët pak mu. Shumë shqipe lezet është ku t'la është ku t'osh në zetë. Ne se tash nuk është shumë zetë se tash është vetëm dimër, komar dimëri po. Ku ka një vend shumë i bukur që tu? A po tu të shpime ja? Jo be mësu tu. Vesh pak, o o qa unë t'u silë qa t'i nalë. Vesh pak, po du dishka me bon qa ti. Ishala nuk umë godet që kja mu. Hajde. Wop. O ka godit. Hajde me mund t'i djallë. Ok, s'kam qesh me jup. Ok, du t'pja nina me shku. Ok, oh shit, mu m'ka rru kapet. Ok, s'm po mujsh na me qita ton. Ok, qysh për shit ku marrë të vendi i tjerve. Dhe me thoni këty në dhijave tjerë. Apo i cjabave. Edhe shpë shit, këta jenë shok me mu. Vesh pak, që anë që kjo sen që po vizlon. Këta shipe nuk pisull maj. Se këta jenë dhe me thonë shok të mi. Adin, amo du t'mi u kaldu se kushon baba. Oh, si Soniki, pasha zotin si Soniki. Juhu, shikane që e mundet me bo. Një goat, se ju keni menu që gotat jenë vesh për me hunger bar. Ja, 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 gabi me keni pos. Gotat nuk jenë vesh për me hunger bar. Gotat jenë, për që atja o mermenja këta jenë të parit në bot. Jem të shku drejtet e një fabrika. Ok, shalla është fabrika e... Shalla nuk është fabrika e... E mishit dhisë, pasha zotin. Oh, shikane që atë balonin që atje. Shikane që atë balonin e ylberit.
shumë kisha pos shef me shku që atje, po onsh larg pi këtu. Edhe këta punëtor çapo bëjnë këtu veç pak. Punëtori veç pak. Oh, dikush e poska ditëlindjen punë. Shikon e tortën. Dikush e poska. Pa banone veç pak. Mu i mëngur një banone. Oh! Ha, ha, ha. Shikon e banonën. Mele, o mele ti banonën. Laj atë librën mos e son libra për me lexuar punë, okay? Veç pak e ky këtu çon të bu. Veç pak. Oh, i poska ardh urina, amo dikush poska në WC. Shikon e çon të mohet me dorë. Kush ka i? Dilni jashtë. Dilni jashtë, ma shpejt. Lenja nirit me imrena, që shtu nuk bën mu nol, apo nil. Okej, okay, ta marrë ma mirë që t'kirin, ma mirë me kerë, mu fshan me shkute posh. Edhe me nitro të koka ky. Juhu, let's go baby. Aji, sa fort nitro të koka këto. Ik, m'fale, ik për rrugës. Jo për diçka për nuk bën rrug me ec, kur e shini një kerë për para. Apo nini qa pjo thëmë. Nuk bën me dal ju në rrug pak. A keni po na jerë? O, oh, që më qështë që t'ka kryt jashtë? Unë jam shoferi, ma i mirë. Let's go, baby. Let's go, baby. Juhu! Vetëm pak, qa po është qëto? Mosë më pëthoj që kum po t'i shka. A më nuk muj me bon zonë se sun pjanë gjesë. Shikane, ajnë të mujt me vrejt, shipe. Shikane ku është aty. Ajnë t'ja po fityren. Shikane ku... A, veç mës në zomësha. Okej, okay, qa poska që tu? Që tu më duket X. Poska viz, vetëm pak, qëfar viz ju përshit një këtu? O, për një me përshit kanë viz, këta e në viz shumë të mira. Eja, po ma bësh me dora, hi, hello. Shmuj me imrena, sa mu ish me imrena, mas pari me këshyrë që shjen të bon viz këta. Vesh pak, që onsh mërë tën kjo pjot e qenit, që ka që modhe? Që ka në mërë gjithë kjo pjot? Vesh pak, mës onsh në e qeni mal këtu mrena. Qa ko mërë kjo, mës u dënë me mërëk? Oh! Qa ko mërë? Vesh pak, qa të dosh kjo me mësë? Oh! Nuk e ti qa ko mërë burë, qa ki mërë burë, po ik mërë burë për rrugës, edhe ti qa mërë shurik një. Se du me këshyrë ju, a mu i me i për qëtë? Oke, okay, së në mu i me i sa është shumë veni vogël për me ju, ne? Oh, më ka shkilt kërri! Oh, vesh pak, stop, stop, ka ne ke shkilt ti? Ka ne ke shkilt, ha? Oh! Qa kanë mërë qa për vësjallën, ketë mu shkelëm? Po mos mërë se po ta pun me qy, dojka me mgjuj, qy. Mosu më shtini me ta... Ti, qa po dan? A, kjo on shtu rujt me dorë, oke, kjo s'po dan, dokot me mgjuj. O, po më qëtë foto! O, po lunë kje tenis kje femna! O, sa lezet! Oke, a për në dhe... Qa ko, ju ik betu tje? Oke, ajta dhunë, o, sa furt! O, sa furt, oke, ajta po më shmishtini? Futja mo, futja, ajt po të pres. Ajt, futja, futja, futja mo. Mërë shumaj se po ta... Oh, shit! Qa ko mërë burë kjo? Po kur gjo mërë sem të të bëha burë? Pasha zotën dhe shem të... Oke, okay. Oke, okay, kjo po bon film këtua? Oke, okay, ta shem këna të bon, shton shtë të bon e serial turk. Uja theve pjatat se janë të gatu. A, ah, që kjo me që topin. Qu, qu, qu në kom, qu. Qu në kom, mu fshmu në qu, po sëm qo është e ki... Mos më dush më bon Super Saiyan, qa bëm këshirë? Lejnë se është të kryu film që kjo. Shiko është të ndëruar, dë gjoni, në këtë shtëpijen këtu, jenë duke e... Apo vesh pak, që shkebe... O, ik pëse pa ta rrasë shk... O, bur, a bën me di qakinje me mu mërë bur... Vesh pak, o, në piknik, vesh pak... Shusa... O, o, shit... Mo mërë se ja prishe piknik një kësoj femnes... O, vala... Ej, ti amorrësh vesh mërë... Amorrësh hund, amorrësh gojti... Që kjo nuk po mirë ka vesh... Vesh pak, on shumë e shtirë migrojt bicikletës tu, ha? O, sa mirë piknik për rinë që ta. Vesh pak, që on dhe po mërë kërkët... O, po pjek... O, zët... A ko dhe për mu? Qa për ty, mana, o ty kjena tash me t'pjek? Qka? Oh my god, Super Saiyan është të bo! BAM! O e grith e kjeren. Vesh pak, shikane mërë që nuk ti ka me shtin parking. Shtin e mërë parking, ku e ke mërë lejen? Okej, okay, nashta mësja ku më zonë unë venin. O, se më të prejko vlohu në, qëtu e më të nejt? Ajt, be qëtë qëtu për një, ajt. Po, si e të dit me vëzit, o qenë. Qyr. Qon të bësh më, a po s'ka dosh me do. Se prit unë e shtin në rrug, prit. Prit unë e shtin në rrug. Okej, BAM! Vesh pak, komër kjarëj? Okej, kjarëj po s'ka zhduk. Kjarëj po s'ka zhduk, ku me divesh... E ku më prish kjarën. Okej, palomës, fashion for all. Okej, shtu ku po s'ka për mu vesh... Për me vesh robat mira, okej. A mu i me ble që ton?
Oh my god, çka kum vesh më për mas, çon shkë fustoni grave. Okej, okay, pja i kum sonë skam çaf masi, vesh tash tash. Oh! Oh my god, kush më ka rrok më ne vesh pak, mos tu që më ka rrok çikë. Ej, vesh pak, kush e ka paguaj çito? U po të më dal fotë çikë. Ej, u të lizi çim ku ki ton kësaj shpilti, hajde hajde te unë estet. Ek maj ti ty ti. Kam po dëshmë çon shpilti. Ty pi më çton kjar. Oh! Çka pat më kë kush e shkeli këto? Vesh pak se po do më me çeton kjar. Nalu, nalu, nalu. Okej, okay, kaik, son moj menzon mo. Çu pos ka bovling me lut. O oh, zot. O oh, patike me vesh. Ja, unë nuk. Okej, okay, pi marr. Oj, ku vesh patikët? Ta shojm tash çu shmuina na me gjytni top. Hajde gjuje ti një herë. O, oh, çfar flok? Çka kemë këta flok këtu? Hajt. Futja, futja po të kyri. Hey, ai do dol se as kaje do. Futja. O! Oh! O vlo, jo. Ej, çka kemë? O! Oh! Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Okej, okay, pe di që e të doshtë me po. Që shto po dush, ha? Qo, qo në kom, qo? Qo, qo në kom mush mund qëllë njerë, qo? Qo mush mund qëllë njerë, që atje posh me të po? Vesh pak, mos muna vesh me lëshu, okej, okay, vesh pak. Një, dy, gjys, tre! Okej, okay, a bën me gjujt me njeri? Se edhe me njeri që i pe ka dhën një bovlingi ri, kurse ka po është shumë i shtrajnët, me njeri du të me gjujt. Okej. Okay. Oh my god, keti kum prish! Ajo thash që me njeri shipe. Thanks! Thanks, sa pikë ku mor. Ku e është ai Sanja? Thank you very much, ha. Kalofshit ju mirë. Unë e kryta punën time. Kështu që unë me çikaç po kam qef me Endol Goat Simulator. Në qoftë se shipe po keni qef me vazhdu këtë lojë, me bon edhe na i gjon këtë qytet, me çrregullu këtë qytetin, këtë me kthy që shesh me bon shkatrim. Atë shipe mirë me like edhe këtë komentet mi pa për pjesën tjetër. Kështu që kaç kaç qani rujt zoti, dash pasoj falem të shëndet gjithmonë jetën e mirë, pafshim. Do shihemi shumë shpejt në video të radhës që vjen. Mirë pafshim.